Libri quhet Në Garë me Veten dhe është në të gjitha libraritë. Do të jetë këtu në panairin e Librit çdo ditë. Unë do të jem këtu çdo ditë deri të dielën, domthonë. Të shtunën dhe dielën do jem gjithë ditën. Ata që e blen librin do të marrin autograf falas. Kush blen 4 libra merr të 5-tin falas, kush blen 10 libra ka i puthje nga unë. Ai që blen 20 libra ka një drekë nga unë. Ai që blen 100 libra nuk e them dot në televizion. Është diçka e mrekullueshme, e shkëlqyeshme, magjishme, por që se themi dot vjen keq.